Aventura ime pa ty nuk do t'ishte e njejt. Olta Gixhari Luizit, kënaqësi të luftoja kundër teje. Olta Gixhari ishte një nga personazhet më të komentuara të edicionit të dytë të Big Brother VIP Albania. Aktoria la në mes rrugëtimin e saj për të bashkuar me djalin dhe bashkëshortin. Pas përfundimit të dy episodeve të Big Brother VIP Albania, Olta përmes një statusi në rrjet social ka përcjellë një mesazh për gjithë ndjekësit, dashamirësit ata që nuk e mbështetën aventurën e saj në këtë reality show. Në këtë mesazh Olta ka dedikuar dhe këngëtarit Luiz Ellit disa fjalë. Ajo shkruan mes të tjerash se pa Luizin aventura e saj nuk do të ishte e njëjtë. Ajo shpreh se ishte një kënaqësi për të që të luftonte kundër tij. Ja dhe Big Brother zyrtarisht mbaroi. Faleminderit me zemër publik i dashur për mbështetjen, komentet, sugjerimet, përqafimet, vëmendjen që më keni kushtuar. Faleminderit dhe juve që më me një stoicizëm më urryet deri ditën e fundit. Faleminderit që u përfshit kaq shumë. Do ta ruaj gjatë në mendjen time si një eksperiencë të çmuar, ku përjetova emocione të mëdha, lodh, zhgënjim, gëzim, të papritura e surpriza. Ju kërkoj ndjesë për çdo herë që kam kaluar masën. Faleminderit stafit të panumër që kujdesen për ne pa kursyer veten e tyre. Dhe këtu ka përmendur të gjithë kastin. Faleminderit që më bët pjesë të eksperiencës më të çmendur dhe të bukur të jetës time. Faleminderit që më duart, ky ishte Big Brother që theu çdo rekord shikueshmërie. Disa do ta mbajnë mend si Bigu i Luizit dhe Joltës, disa të Luizit dhe Kiarës, disa Bigu i Luizit dhe po, tani që çdo gjë mori fund, dua të them se një e vërtet e madhe që më ka përmendur çdo ditë në shtëpi pasi unika, sot dua unë t'i them dy fjalë. Aventura ime pa ty Luiz nuk do të ishte e njëjtë. Ti ma ke vështirësuar dhe ma ke zbukuruar rrugëtimin tim. Ishte kënaqësi të luftoja drejt teje. Ju dua shumë, shihemi në projekte të tjera jashtë kuadrit të lojës që sot e tutje shkruan Olta Gixhari.